Në zemër të Lungomares, inaugurohet farmacia më e madhe në jug të vendit, Farmaci Giulio. Në një ceremoni inaugurimi që mblodhi pranë vetes, klientë shumë besnik të farmacisë, por edhe miq dhe të afërm. Këtë radhë, farmacia vjen me një ambient të ri, të rimodeluar në bazë edhe të kërkesave të klientëve. Ju falenderojmë shumë që keni ardhur sot. Gjithë kjo është e mundur faljus, që na besoni ditë për ditë, dhe ne përpiqemi të ua kthejmë mbas. Unë jam shumë emocionuar sot. Faleminderit të gjithëve. Në fjallën e tyre, doktor Giulio Rapaj dhe Ariola Demaj, çifti i cili prej vitesh punon së bashku, tregojnë se nga një farmaci të vogël, fal punës, për kushtimit, besimit të klientëve, arritën të krijojnë një biznes të mirëfillt që plotëson çdo kërkesë të klientëve. Sipas tyre, me klientët ndjehen si një familje, pasi me ta kanë ndarë shumë momente. Po inauguroni farmaci më të madhe në jug të vendit, në zemër të Lungomares, sa i lumtur ndihesh? Ndihemi shumë të lumtur, është një ëndër e jona që kemi pasur që kur mbaruam shkollën, edhe më në fund e realizuam. Edhe prindrit i pa shumë lumtur, faleminderit. Kemi investuar në shumë linja të reja, si në pjesën e dermokozmetikës, si në pjesën e integratorve. Jemi munduar që të gjejmë nga linjat më cilësore dhe të sjellim. Shpresoj që të gjithë ta vlerësojnë edhe të ndihen shumë të lumtur dhe të kënaqur që nga linjat më të mira mund t'i gjeni pranë farmacisë tonë tashmë. Jashtë tek fjala the janë bërë si familje, gjithë pjesa e klientëve në realisht na janë bërë një familje. Kemi rreth 7 vjet që jemi në farmaci. Dal nga dal e zmadhuan farmacinë e vogël që kishim, tani akoma më të madhe, ka qenë gjithmonë në ndrajon, kur jeni një profesion gjithmonë atë synon që të ecësh më përpara dhe lidhja me klientët ka qenë gjithmonë perfekte dhe realisht na janë bërë si një familje. Pjesa më e madhe janë klientë besnik, vinë edhe nga fundi Vlorës këtu dhe ne realisht i vlerësojmë dhe i duam realisht shumë, nuk është vetëm respekt. Themi që jemi bërë një familje se ndajmë me ta momentet më të vështira dhe momentet më të lumtura të tyre, prandaj themi që jemi një familje. Në fund, një propozim për martesë, surprizë e veçantë e befasishme për bashkëshortet Ariolën përpara gjithë pjesëmarrësve në këtë ceremoni inaugurimi. Me premtimin se do të jenë gjithmonë së bashku, Ariola Demaj shpreh emocionet e para pas propozimi surpriz. E diçka tjetër, tani po e mbani mend, kam vënë një pas dhe Ariolën për punën e propozimit që kjo do bëj për mi. Kështu që zemër. Dalë se kam dhe për të babi. Do më të është për muat. Propozim, ne jemi të martuar në fakt, po mua nuk më kishte ardhur kur një propozim. Ishte si këto martesa tipike që dihet që do martohemi, kështu që i kisha futur qik dy këmbët në një këpuc për një propozim në fakt. Urime jo vetëm për inaugurimin, por edhe për premtimin e dhënë pas propozimit për martesë, edhe nga klientët e tyre më besnik, të afërm dhe prindër të çiftit në fjalë. Unë Giulio ne uroj të rjetën, është super, s'ka sa të them, zgjej fjalë do me dhënë. Sa të lumtur ndiheni edhe jo vetëm për investimin. Mbase kemi shpresa që të realizojmë në ëndrat e atyre, se tonat janë gjithmonë në malet më të larta, a i dhvej lartë e më lartë. Urojmë sukses e këtyre çiftit, unë jam baba i farmacistës Ariola, urojmë sukses e të nëmbajnë edhe premtimin që nga dhanë këtu para, pa që të mira edhe juve. Një urim për Giulio me për Jolën, urojmë suksese, gjithë të mira dhe janë shumë të mirë. Unë jam një klient e tyre, kam shumë respekt për të dy. Sukses e urojmë, gëzimi tyre e gëzimi jonë, lartë e më lartë.